Opozita pro-evropiane në Serbi akuzon qeverinë e presidentit Aleksandar Vučićit për krizën politike dhe sociale. Opozita deklaron se qeveria aktuale është përgjegjëse për kolapsin e demokracisë dhe dyshon se njëta do të sjellë progres në çështjet madhore si rruga evropiane dhe Kosova. Me këtë qeveri mos prisni ndonjë ndryshim pozitiv në Serbi, as në aspektin e antarësimit në BE dhe as në aspektin e zgjidhjes së çështjeve madhore që mundojnë rajonin, si çështja e Kosovës dhe çështjet e tjera madhore. Nuk ka asgjë nga këto. Ajo që mund të presim nga kjo qeveri është futja kokës në rër, ikja nga përgjegjësia dhe zhvendosja e përgjegjësisë. Kritikat ndaj qeverisë Aleksandar Vučićit po dëgjohen gjithnjëherë më shumë nga perëndimi, si për shkak të politikës së brendshme, ashtu edhe për politikën e tij ndaj çështjes së veriut të Kosovës. Opozita që merr pjesë në protesta thotë se institucionet në Serbi nuk po funksionojnë. Tani kemi një shtet privat i cili është stabilokraci, gjë që nga partneret perëndimor trajtohet si një shtet ku është më e rëndësishme të ketë stabilitet sesa demokraci. Ne kemi një shtet dhune ku keqpërdorim parat publike. Ne duhet të luftojmë vetë për lirinë dhe demokracinë, derisa kjo të ndryshojë, situata në vend nuk mund të përmirësohet. Në Serbi po ndodhin skandale të shumta, po arrestohen denoncuesit e krimit, po përhapen urrejtja dhe fyerjet, dhe retorika antiperëndimore po forcohet. E ndërsa tensionet në shoqëri janë gjithnjë më të theksuara, qeveria nuk u përgjigjet kërkesave të qytetarve në protesta që nga fillimi i majit. Do të ishte mirë që të kemi një kthesë dhe që njerëzit të fillojnë të marrin përgjegjësi. Qeveria duhet të ketë atë lloj përgjegjësie. Opozita thotë se kur institucionet nuk bëjnë punën e tyre, protesta e zhvilluar çdo javë është i vetmi institucion që mund t'i drejtohen.